sepse sepse interneti ose rrjetet sociale ka do të thënë çdo kush e ka në dorë, është një mjet që çdo kush mund ta përdori si doj. Dhe në fakt po thosha që Instagrami ose rrjetet sociale nuk marrin vetëm 2 orë në ditë, ko, po të marrin që kur zgjohesh në mëngjes, të paktën personalisht për mua që jap pjesën daily look që het çdo ditë nga një veshje. Më merr të paktën 60% të ditës po, duke u zhuar 60% të ditës. Sigurisht që po. Prandaj ishte edhe aty blogere me kohë të plot, studioj edhe në master. 60% të ditës. Patjetër që po. Zgjohem në mëngjes, duhet të zgjedh çfarë do vesh për ta ndarë me ndjekësit e mi si veshje të ditës. Pastaj sigurisht duhet të bëj. Po, blogere me kohë të plot, Angelina, e di çfarë është? Jo, kur ti jeton me atë, pra mbulon shpenzimet. Në fakt vetë mbulon shpenzimet, kjo nuk është se ti kalon gjithë ditën me atë. Ndërsa sa i përket fëmijëve, Blendi, po i tregonte një miku im fotografitë e gjyshërve djalit, dhe ai klikoi 2 herë se donte ta shikonte të zmadhuar. Do ta hapte. Dhe hapten te fotografia. Po, po, un kam parë edhe tani edhe njerëz që është instiktive, që duke lexuar revistë bëjnë kështu. Po, si se është letër, ajo s'ka, është çështje.